Kjo është e imja krusit. Po a me mu do zihesh për i copë jastik, të vjen zor, të vjen. Turp kesh, tu i falë edhe kësaj. Të fal. Kesh, shumë kesh. Fal. Kur jastikun tani më na acaron nervat. Po krusit ishte është imja krusit. S'është jotja mos e tirova krevatin dhe ishte Gjo, imi. gjo, e ka marrë Juela, betohem e ka marrë Juela. E ka marrë Juela, E ka marrë Juela, moj. Ka marrë Juela. Juela, moj, moj, betohem e marrë Juela. Shoja jastikun. O, të E ka betohem e marrë marrë Juela, Juela. mor burr, ja kujt. E, ama s'vjen zor, s'po burri 50 vjeç për i copë A e jastik. myte, nuk kam parë mos u bën 50 vjeç ata tash, sa po rrinë ta përmendin tonë. Ta pe tjetër shpejt aty. Po tan. Ana di marrë si i thu kësaj dhe me i pjerë. Po ti çka ke bërë? Unë kam pa pa dashje më drejt. Ti do me bë me dashje, unë pa dashje. Po ti. Unë kam kalu pa dashje, ka ke koka ti. Selin, Selin i ka thënë kërkoj ndjes, i ka kërkuar ndjes. Po s'do. Tri herë mor. Tri herë mor. Pesë herë. Pesë herë tha. A do të prapë? Nëse pranon me mu. A di? Me një gjumë ushtë në goshtë dhe vaj ma. O zot. How can you fuck? O zot ça bën. O bebi. Po sa fani po bëhet gjatë të edhe ti ndro, ka po diçka tjetër. Jo, jo, ndroj, ndroj e pa çe. O Luiz. Për zot. Ato më bën deri deri që janë 50 vjet të brave. Se vari me ti. Ku e mori për Po tani tonë. Ti kishe marrë, se më tha Krusida. Jo, more, jo, mu ma dha Rogerti dytin që unë flej me dy jastik. Jo, s'ka ty ty unë pa asgjë. Për Po atë tan, zot, jo. a i kalon dot pordhat në dridhje për shembull kështu. Me bë kështu, ose Në do not disturb. Se do tani tani. Le. U fut dhe Luizi të sallë. Që që kam u budalli se unë. Ka ju. Pse ke pjerë? Po. Po ka pjerë, do vlla ka qenë gjumi, thash Elenam. Ka qenë gjumë, shok. Që ke po ti te kërvati jo të tan, unë isha të tall, kur isha tu e than Luizi. Kë po tall, mama? Si, Me mu si, tallësh ti? ai ka- Po, po me ty tallën, Kush po. i që tallësh ti? Unë e Baby G, Gordana Po Kinqi. si tallësh me mu ti? Po, tallën Jo, me ty. po shon. Pa, ja, ja. Ja. Vetëm ti mundesh me tall. Po, su tallësh, Pa ka ti po- mundësi se unë e kam gabu edhe ta kërkoj falje. Edhe ti kur ke me gabu, kërkoj falje. Ama ti ke gabu shumë rëndë. Përfundimisht. Kërkoj, hello, Ti një përfundimisht. Qa do nga unë me këtë? Tan fajin e ka Greta, dhe e ka bë Po, grushin. ku Greta? Greta! Jo, se ka po grushin, kjo ka po. A e ka bë? E ka po vetë kjo. Me